السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Duke treguar pozitën e sahabëve të profetit Muhammed, Allahu qoftë i kënaqur me ta, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam në një libër të tij thot: sahabët e nderuar, Allahu qoftë i kënaqur me ta, ishin dëshmi të qarta të karakterit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nëse dikush i prish këto dëshmi, atëherë ai tenton ta prish profetësinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Andaj vetëm ai mund ta çmojë profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili i çmon edhe sahabët e profetit. Tha, ai që nuk i çmon sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam, në asnjë mënyrë nuk e çmon profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai del i rem gënjeshtar në deklaratën e tij që e do profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse nuk mund të ndodh që dikush ta dojë profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe të ketë armiqësi me sahabët e tij. Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam vijon që sahabët e profetit përbënin atë xhamat të pastër që kur nuk u shkuput nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe të cilët asnjëherë nuk e kursyen veten derisa u bën gati të jepnin jetë përpara profetit sallallahu alaihi wasallam. Ata u përhumbën në bindje ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam kaq shumë saqë u bën gati të hiqnin çdo lloj vështirësie dhe të përballonin çdo lloj mundimi. Pra, kjo është pozita e sahabëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të cilin çdo ahmedian duhet ta ketë parasysh. Kur ne lexojmë, dëgjojmë rreth jetës së sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam, atëherë neve në del pozita e tyre siç duhet. Dhe kjo pozit duhet të na tërheqë vëmendjen që ne t'i bëjmë pjesë të jetës sonë bindjen e tyre, adhurimin, nivelin e tyre të adhurimit dhe shembullin e tyre. Sot unë do të paraqes disa nga ngjarje të sahabëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ishte një sahab që quhet Ebu Dejana Ensari, i cili e pranoi Islamin përpara se profeti sallallahu alaihi wasallam të mërgonte në Medinë, edhe pse ishte nga Medina vet. Ai kishte nderin që
ishte bashk luftatar I profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në betejën e Bedrit dhe tregoi trimëri të pakundshtoq. Po ashtu ai mori pjesë edhe në betejën e Uhudit. Dhe siç e dini, fillimisht muslimanët e fitonin betejën, më pas kur u ndryshua situata, mohuesit I sulmuan edhe një herë. Dhe lufta po shkonte kundër muslimanëve dhe në atë kohë ata pak sahab që kishin mbetur pranë profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, njëri prej tyre ishte edhe Hazrat Abu Dejana. Dhe duke e mbrojtur profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ai u plagos rënd. Dhe pavarësisht nga kjo plagosje, ai nuk u tërhoq. Edhe një ngjarje tjetër përmendet në historinë e islame për të që kur profeti sallallahu alaihi wasallam një herë ngriti shpatën e tij dhe deklaroi, pyeti se kush është ai që sot mund ta kryejë detyrën e kësaj shpate. Atëherë pikrisht Hazrat Abu Dejana doli përpara dhe tha se unë betohem që do ta kryej detyrën e kësaj shpate. Atëherë duke parë pasionin e tij, ai ja dha shpatën. Më pas Hazrat Abu Dejana përsëri e pyeti, o I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam, cila është detyra e kësaj shpate? Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam tha që kjo shpatë nuk duhet të derdhë gjak asnjë muslimani tjetër dhe asnjë armik jo musliman që lufton kundër islamit nuk duhet të shpëtojë nga kjo shpatë. Pra, më pas Hazrat Abu Dejana e mori shpatën dhe u fut në betejën në fush betejë dhe tregonte edhe krenari me atë shpatë. Dhe I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam tha që në përgjithësi krenaria është ndaluar, por sot në fush betejë kjo ecje krenarie I pëlqeu shumë Allahut të Madhërisëm. Në betejën Yamama, Hazrat Abu Dejana duke luftuar kundër Muselma Kedhabin ra dëshmor. Ai me një trimëri të jashtëzakonshme arriti ta hapte derën e kështjellës, sepse Muselma Kedhabi ishte mbyllur në kështjellë dhe kishte mbyllur dyert. Dhe ai u tha sahabëve të tjerë që ta hidhnin përtej murit. Ishte një mur rrethues shumë I lartë. Edhe kur sahabët e hodhën atij I thye këmba, po prapse prap ai duke luftuar ushtarët që ishin brenda kështjellës arriti ta hapte portën edhe në këtë luftim ra dëshmor. Pra ishte një trim I jashtëzakonshëm. Një herë gjatë sëmundjes I tha shokut të vet që ndoshta 2 nga veprat e mia do të më pranojë Zoti I Madhërisëm. Njëra është ajo që unë nuk flas fjalë të kota, nuk përgojoj askënd. Dhe e dyta, unë nuk kam urrëtie dhe mëri për asnjë musliman tjetër. Një sahab tjetër është Hazrat Muhammad bin Muslima, I cili është ndër muslimanët e parë të Medinës. Edhe ky gjithashtu ishte një trim. Ai ishte bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam në betejën e Uhudit dhe me shumë qëndrueshmëri e mbrojti profetin sallallahu alaihi wasallam. Një veçanti e këtij sahabi është që profeti sallallahu alaihi wasallam bëri një profetësi në lidhje me të dhe ajo u përmbush. Ndodhi që një herë profeti sallallahu alaihi wasallam duke I dhënë shpatën e tij, tha që derisa ti do të kesh luftë
kundër idhujtarëve, do të luftosh me këtë shpatë. Por kur vjen një kohë kur muslimanët do të fillojnë të luftojnë me njëri tjetrin, atëherë duhet ta thyesh këtë shpatë edhe duhet të qëndrosh në shtëpinë tënde. Derisa nëse dikush të vjen të sulmon ose të vjen vdekja. Sahabi në fjalë e zbatoi këtë porosi të profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ndodhi që pasi Hazrat Usmani radhiyallahu anhu ra dëshmor, ai praktikisht e theu shpatën e profetit për shkak të tyre trazirave, edhe kishte përgatitur një shpatë druri. Dikush pyeti se ç'do bie do ketë kjo shpatë. Ai tha, kjo thjesht për t'i bërë ndikim tjetrit. Dhe gjithashtu ta përmbush edhe porosinë e profetit sallallahu alaihi wasallam duke e thyer shpatën, sepse muslimanët po luftonin me njëri tjetrin. Edhe shpata druri nuk do të dëmtojë askën. Disa sahab thoshin se nëse dikush ka shpëtuar nga ndikimi i trazirave pas vdekjes së Hazrat Usmanit radhiyallahu anhu, atëherë ai ishte vetëm Muhammad bin Muslima. Ai për të shpëtuar nga trazirat, nga çrregullimet, shkoi në një vend të panjohur dhe aty u vendos dhe thoshte që derisa trazirat nuk do të merrnin fund, ai nuk do të dilte nga i vend. Pra, këta ishin njerëz të cilët kur luftuan sepse feja po sulmohe. Sepse i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte thënë që idhujtarët që e sulmonin për ta zgjesuar fen luftojnë kundër tyre. Kur derisa muslimanët qëndruan në këtë porosi, ata patën edhe forcë prej Zotit Madhrishëm, aq sa që e mundën armikun në çdo betejë, por kur filluan të rinin, pra të bashkëpunonin me hipokritët edhe filluan të vrisin njëri tjetrin, atëherë sundimi vazhdoi, mirë po unikacia nuk mbeti. Edhe sot shikojmë që kjo përçarje ka ardhur deri në këtë pikë sa që tashmë nuk ka sundim. Dhe më pas edhe profecia tjetër e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam përmbush që pas kësaj epoke të errët të vinte një dritë, një epokë drite. Dhe në atë kohë porosia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ishte që muslimanët i bashkoheshin imamit të kohës dhe të fitonin dritë, por sot shikojmë që muslimanët në përgjithësi nuk e pranojnë, nuk e zbatojnë këtë këshill dhe vazhdojnë të luftojnë me njëri tjetrin. Dhe rezultatin e shikojmë që praktikisht bota jo muslimane e sot po sundon botën muslimane. Hazrat Muhammad bin Muslima ishte shumë i mençur, ka shumë rrëfime edhe për këtë fakt. Edhe për këtë arsye, kalifët e profetit sallallahu alaihi wasallam e besonin shumë, sidomos Hazrat Omeri dhe Hazrat Osmani radhiyallahu anhum. Ate e ngarkoi me disa përgjegjësi të mëdha. Disa herë Hazrat Omeri, kur i vinin ankesa nga disa sektor të ndryshëm të muslimanëve, pikrisht Hazrat Muhammad bin Musliman e dërgonte për hetim. Një tjetër sahab që ishte ndër sahabët e parë ishte Hazrat Abu Ayyub Ansari radhiyallahu anhu. Ai fatlum është i cili i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam qëndroi në shtëpinë e tij dhe ai u bë mikpritës i tij i parë në Medinë. Çdo kush donte që profeti sallallahu alaihi wasallam të qëndronte në shtëpinë e tij. Dhe këtë gjë ata edhe ja tregonin profetit sallallahu alaihi wasallam. Edhe atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam tha:
lëreni devën time, ajo do të ndalet aty ku Zoti i Madhërisht dëshiron. Fati i Ebu Ayyub Ansariut ishte që deveja u ndal afër shtëpisë së tij. Por njerëzit prap nuk u qetësuan dhe thanë se edhe shtëpitë tona janë afër nga këtu. Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam hodhi short. Edhe në short doli emri i Hazrat Ebu Ayyub Ansariut. Profeti sallallahu alaihi wasallam qëndroi në shtëpinë e tij, edhe është një ngjarje interesante e qëndrimit. Shtëpia e Ebu Ayyub Ansarit ishte dy katëshe. Në katin e parë ishte profeti sallallahu alaihi wasallam, ishte dedikuar për profetin, dhe në katin e dytë banonte ai me familjen e tij. Një natë në katin e dytë ra një poç ujë, dhe në atë kohë, pra, njerëzit mbanin ujë në poç. Edhe tani në vendet e botës së tretë, në Afrikë ose në Pakistan, në vendet e varfra, njerëzit e përdornin këtë lloj ene për ujë. Kështu që ajo u thye, edhe Ebu Ayyub Ansariu dhe bashkëshortja e tij u përpoqën gjithë natën që ta thanin ujin me batanijet, me çdo gjë që kishin. Të nesërmën ata ja treguan ngjarjen profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i kërkuan: "O i dërguari i Allahut, ju qëndroni në katin e dytë, ne do të qëndrojmë në katin e parë." Profeti sallallahu alaihi wasallam u pranoi kërkesën, edhe afërsisht 6 apo 7 muaj ai qëndroi te ta. Edhe mikpritjen ai e bëri në mënyrë të jashtëzakonshme. Gjithnjë kur profeti sallallahu alaihi wasallam kthente pjatat, Ebu Ayyub Ansari hante nga ushqimi i mbetur i profetit sallallahu alaihi wasallam. Kërkonte se ku ishin shenjat e gishtave të profetit që ai të hante pikrisht nga atje. Një herë ai pa që ushqimi nuk ishte i prekur, edhe askund nuk ishin edhe shenjat e gishtave të profetit. Ai shkoi tek profeti dhe e pyeti: "O i dërguari i Allahut, a nuk keni ngrënë bukë?" Ai tha: "Jo." Nga që në ushqim kishte hudhër dhe qep, edhe ato nuk më pëlqejnë, edhe prandaj nuk hëngra. Hazrat Ebu Ayyub Ansari tha që një gjë që nuk e pëlqen i dërguari i Allahut, nuk do ta pëlqej edhe unë. Edhe në të ardhmen nuk do t'i ha këto dy gjëra. Këto janë histori dashurie shumë interesante. Hazrat Ebu Ayyub Ansari mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Në betejën e Khayberit u vra kryetari i hebrejve, dhe vajza e tij do të martohej me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Të nesërmën kur profeti sallallahu alaihi wasallam doli për të udhëhequr namazin e sabahut, pa që Hazrat Ebu Ayyub Ansari ishte jashtë derës së tij duke i bërë roje. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e pyeti: "Pse po qëndron këtu?" Ai tha: "O i dërguari i Allahut, të afërmit e Hazrat Safias, pra bashkëshortës së profetit, disa prej tyre u plagosën nga duart tona, dhe unë pata frikë që të mos bëjnë ndonjë sherr kundër juve. Edhe prandaj erdha këtu që të qëndroja roje juve." Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam u lut kështu: "O Allah, ruaje gjithmonë Ebu Ayyubin, ashtu siç ai më ruajti gjithë natën." Hazrat Ebu Ayyub mori pjesë edhe në betejën e Romës, pavarësisht se ai ishte shumë i moshuar në atë kohë, edhe mori pjesë vetëm që ta shikonte me sy profetësinë e profetit sallallahu alaihi wasallam rreth Konstantinopolës. Por gjatë rrugës ai edhe u smur, dhe
kur besimtarët e pyetën dëshirën e tij të fundit, ai tha që thuini selam gjithë muslimanëve, edhe varrin tim më bëni në vendin sa më të thellë të armikut. Pra, kështu që gjatë natës muslimanët shkuan aq sa kishin mundësi në zonën e armikut, edhe aty e varrosën. Varri i tij edhe sot e kësaj dite ruhet në Turqi, dhe ata që kanë parë tregojnë ka arfime që disa njerëz luten Zotit atje, edhe lutjet e tyre pranohen, por aty ka edhe shumë bidate. Njerëzit që i luten atij është bidat, po sido që të jetë nganjëherë këto gjëra edhe mitizohen. Lutja që kishte bërë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam për mbrojtjen e tij, rezultati i saj është që ai mori pjesë në shumë betejë dhe çdo herë u kthye i ngazhnyer, i fituar dhe pati një jetë shumë të gjatë. Një tjetër sahab i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte Hazrat Abdullah ibn Rawaha, i cili ishte edhe poet i shuar i Arabisë, edhe në historinë islame njihet si poeti i të dërguarit. Kur përfundoi betejë e Bedrit, ishte pikërisht Hazrat Abdullah bin Rawaha që solli lajmin e fitores për herë të parë në Medinë. Abdullah bin Rawaha ka pasur dashuri sedër të veçantë ndaj të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe ka shumë ngjarje për këtë. Një herë thuhet që Hazrat Urwa radhiyallahu anhu tregon që ati i ka treguar Usama bin Zaidi që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte hipur në një gomar që ka pasur një shal e cila ishte me një çarçaf nga zona e Fedekut, dhe mbrapa e kishte ulur Usama bin Zaidin, dhe ai do të shkonte për të bërë vizitë te Hazrat Saad bin Abada, dhe kjo ngjarje është e kohës përpara se të ndodhte betejë e Bedrit, dhe profeti sallallahu alaihi wasallam kaloi pranë një kuvendi, pranë disa njerëzve që po kuvendonin. Aty ishin musliman, idhujtar dhe hebrejn, dhe ishte i pranishëm edhe hipokriti Abdullah bin Ubay, dhe profeti sallallahu alaihi wasallam kur afrua për shkak të kafshës u bë pluhur, dhe Abdullah bin Ubay e mori çarçafin e tij dhe e fsheu hundën dhe tha që na bëre pluhur. Profeti sallallahu alaihi wasallam ndal dhe u tha selamu aleikum, qëndroi aty dhe u bëri thirrje drejt Zotit dhe u lexoi Kur'anin. Abdullah bin Ubay bin Sulul tha i të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam, duke thënë që o njeri, nuk është mirë kjo. Nëse kjo që thua ti është vërtet, atëherë thuaje jo në kuvendet tona dhe mos na lëndo. Ktheu më mirë te çadra jote dhe ai që vjen te ti, ati shpjegoja. Hazrat Abdullah ibn Rawaha ishte aty, ai tha, o i dërguari i Allahut, ju e jani në mbledhjet tona, neve na pëlqen shumë që ju të jeni me ne. Ai nuk u friksua as pak që përpara ti foli kryetari i fisit të tij. Pra, kjo ishte një shfaqje e vetëvetishme e dashurisë dhe sedrës që kishte Abdullah bin Rawaha ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk u mirakos fare për njerëzit e kësaj bote. Hazrat Ibn Abbas radhiyallahu anhu tregon që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dërgoi një qet të sahabëve për një aksion ushtarak, dhe në atje ishte i përfshirë edhe Hazrat Abdullah bin Rawaha. Ishte ditë xumaje. Qeta u nis pas namazit të sabahut, mirë po Abdullah bin Rawaha mendoi që të qëndronte
dhe të falte namazin e gjumas me profetin sallallahu alaihi wasallam dhe më pas me nxitim du t'i bashkohe qetës. Profeti sallallahu alaihi wasallam kur e pa Abdullah bin Rawahën në gjuma pas faljes së gjumas ju drejtua: çfarë të pengoi ty që të mos shkoje me shokët? Ai tha: o i dërguari i Allahut, kisha shumë dëshirë që të falja namazin e gjumas me ju, të dëgjoja hutben tuaj dhe më pas nga një rrugë tjetër e shkurtër t'i bashkohesha qetës. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: edhe kjo është shumë e rëndësishme dhe që tregon që bindja është farz, është obliguar. Thot që profeti sallallahu alaihi wasallam tha: sikur të shpenzoje gjithçka që ekziston në tokë, ti prap se prap nuk mund të arrish atë që kanë arritur ata që janë nisur në kohën e sabahut sipas porosisime. Më pas thuhet që çdo herë kur Abdullah bin Rawaha do të shkonte me një qet, ai ishte i pari që nise edhe i fundit që kthehej në Medinë. Në një rëfim thuhet se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam për betejën e Muetës caktoi Hazrat Zaid bin Harthan, komandantin e ushtrisë, dhe tha se nëse ky do të martirizohe, do të bëhet komandant Hazrat Jafar bin Abi Talibi. Nëse edhe ai do të bie dëshmor, atëherë do të marrë komandën Abdullah bin Rawaha. Edhe nëse ai martirizohet, atëherë muslimanët le të zgjedhin emirin e tyre këtë dojnë. Dhe kur erdhi koha për nisje, Hazrat Abdullah bin Rawaha u gjet duke qarë. Dikush e pyeti: përse po qante? Ai tha se pasha Zotin nuk po qaj nga Afrika, por unë nuk kam asnjë dashuri ndaj kësaj bote, por shqetësohem për ajetin ku thot: wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam për këtë ajet tha se çdo njeri do të shijojë zjarrin. Andaj unë nuk di se pas largimit nga kjo botë, kur të kalojë urën sirat, cila do të jetë gjendja ime. Por i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka dhënë edhe lajme të mira për fundin e mbar të këtyre njerëzve, sidomos të atyre që ranë dëshmor në betejën Mueta. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që liderët e betejës Mueta, liderët musliman, tha: unë i kam parë në xhenet të ulur në fron floriri. Se sa e donte të binte dëshmor Abdullah bin Rawaha, këtë mund të shikojmë nga poezia e tij. Thoshte që le të më qëllojnë shtiza dhe ushta në atë mënyrë që ti më përshkojnë zorët edhe të më përshkojnë pastaj edhe zemrën, në mënyrë që martirizimi im të pranohet tek Zoti, dhe njerëzit kur të kalojnë pranë varrit tim të thonë: Zoti e mëshiroft, sa i madh ka qenë ky martir. Do t'ju tregoj se si ai ra dëshmor në betejën Mueta. Kur muslimanët mbritën në vendin Mueta, kuptuan që Ghassanët u lidhen me mbretin e Romak dhe morën përforcime, dhe mbreti Romak dërgoi 200.000 ushtar për të luftuar kundër muslimanëve, ndërkohë muslimanët ishin vetëm 3.000. Në atë kohë muslimanët mendonin që t'i dërgonin mesazh profetit që t'i dërgonte përforcime, por Hazrat Abdullah bin Rawaha ishte ai që me poezinë epike nxiti muslimanët dhe tha që ne kemi ardhur për të rënë dëshmor edhe nuk duhet të kthehemi mbrapa. Hazrat Abdullah bin Rawaha kaq shumë e donte të binte dëshmor sa që Hazrat Zaid bin Arqam thot që Abdullah bin Rawaha
më mori në deven e tij, kurse unë kam qenë pra thot që Hazrat Abdullah bin Rawaha e rriti Zaid bin Arqam si një fëmijë jetim në shtëpinë e tij, edhe e mori bashkë me vete në këtë betejë. E thot që një natë unë e dëgjova Abdullah bin Rawahan duke kënduar vargje që duke u drejtuar bashortës së tij, dhe thoshte që në vargjet e tij thoshte që o moj gru, në mbrëmjen e fundit kur ti po ma rregulloje shalën devës sime, dhe sa e bekuar ishe kur ti më ishe afruar për herë të fundit, dhe nuk kishe asnjë cen, edhe tani që jam në betejë, në fush betejë, dhe nuk do të kthehem kur, dhe po të përshëndes. Pra kjo ishte përshëndetja e tij nga larg. Edhe Hazrat Zaid bin Arqam filloi të çante, edhe Abdullah bin Rawaha e bërtiti dhe tha që o naiv, pse po qan? Shqyr Zoti që unë po martirizohem dhe ti do të kthehesh i vetëm në devën time. Hazrat Abdullah bin Rawaha rrafeu një trimëri të jashtëzakonshme në fushbetejë. Hazrat Numan bin Bashir tregon që kur u martirizua Hazrat Jaferi, Hazrat Abdullah bin Rawaha ishte në një cep dhe njerëzit e thirrën, dhe ai duke kënduar vargje nxitse që përkthehen, o pra i tregonte vetvetes së tij, o njeri, a nuk do të luftosh kur ti je në pellgun e betejës? Tashmë ka ardhur koha që ti të japësh jetën tënde, ndoshta do të fitosh fundin e mbar. Musab bin Shiba tregon që kur Hazrat Zaidi dhe Hazrat Jaferi u martirizuan, atëherë Hazrat Abdullah bin Rawaha erdhi në fush betejë, dhe kur ai mori shtizën, i rriste gjaku curil, edhe ai e mori gjakun në dorë dhe lye fytyrën me të, dhe u fut në rreshtat e armikut, dhe aty ra, dhe deri në fund, deri në frymën e fundit bërtiste dhe nxiste muslimanët që të vinë dhe t'i afroheshin, duke thënë se shikoni musliman që trupi i liderit tuaj po dërgjet tek armiqt, andaj ejani dhe zbrapsni armikun. Kështu që muslimanët më pas erdhen dhe treguan një sulm të fuqishëm për të zbrapsur armikun, derisa Hazrat Abdullah bin Rawaha ra dëshmor. Bashortja e tij, pra e veja e tij, tregoi pasi ai ra dëshmor, kur pastaj edhe u martua me një musliman tjetër, dhe ky muslimani e pyeti që cili ka qenë vetia e Hazrat Abdullah bin Rawahas, cila ka qenë, thot. Edhe ajo tha që Abdullah bin Rawaha asnjëherë nuk largohej nga shtëpia pa falur dy nafil, dhe asnjëherë nuk u fute në shtëpi që në momentin kur fute në shtëpi falte dy nafil. Pra këta ishin njerëz të cilët në çdo rrethan Zoti i Madhërisëm jepnin përparësi. Se sa ishte shkalla e bindjes së tyre, pra i nënshtrimit. Hazrat Abdullah bin një sahab tregon që një herë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam bante hutbe, dhe gjatë hutbes ai tha, ju tha njerëzve të uleshin. Hazrat Abdullah bin Rawaha ishte duke ardhur, dhe akoma ishte jashtë xhamis, dhe aty u ul, dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e pa dhe ju drejtua dhe u lut, zadakallahu hisan ala ta'ati Allahi wa ta'ati Rasul, që o Abdullah bin Rawaha, Zoti ta shtoft ndjenjen e bindjes akoma më shumë ndaj Allahut dhe të dërguarit të tij. Ai kishte shumë dëshirë të mbante kuvende për të diskutuar për besimin, për Zotin e Madhërisëm, për të përmbushur të drejtat e detyrimet e njëri tjetrit. Hazrat Abu Darda thot që unë gjithmonë kërkoj mbrojtje nga Allahu që të mos kem në një ditë
kur të mos e kujtoj Abdullah bin Rawahan, çdo ditë unë e kujtoj atë. Edhe arsyeja është një veti e tij që ai sa herë që takohej me mua, nëse ai më vinte nga mbrapa, më vendoste dorën mbi supin tim, edhe nëse vinte nga para, vendoste dorën në kraharorin tim dhe më thoshte: "O Abu Darda, hajde ulemi pak edhe ta freskojmë besimin, të flasim për besimin." Më pas ule me mua dhe derisa gjenim kohë, ne e përkujtonim Allahun e Madhrishëm dhe më thoshte se pikrisht ky është kuvendi i besimit. Në këtë mënyrë, pra, këta njerëz që mbanin kuvendet të besimit na treguan shembuj të tyre. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kaq shumë i pëlqente kuvendet dhe bisedat e Abdullah bin Rawaha, sa që Hazrat Anas tregon që Abdullah bin Rawaha kur takonte një sahab të tij, thoshte që ta'ala nu'min bi rabbina sa'a, do të thënë hajde besojmë për pak edhe Zotin e Madhrishëm. Dhe një herë kur këtë gjë ai tha, një njeriu ai u zemrua dhe erdhi tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe tha që u dërguari Allahut, Ibn Rawaha po thoka që hajde besojmë pak Zotin e Madhrishëm, kështu ai po largon nga besimi tek ju. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: Zoti e mëshiroft Abdullah ibn Rawaha, Yerhamullahu ibn Rawaha, thot, ai bëmban kuvendet që edhe engjëjt kanë lakmi për ato kuvendet, i tha pra profeti sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Rawaha, si që thash, ishte një poet i shuar dhe në historinë islame pas Hazrat Ka'b bin Malikut dhe pas Hazrat Hasan bin Thabitit, ai ishte i treti si poet i shuar. Ai shkruante poezi epike. Autori i Mujamu Shura thotë që ai ishte i shuar edhe në kohën para islame dhe edhe në kohën pas islame. Dhe vargjet e tij më të famshme janë ato që ai ka thënë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe të cilat rezatojnë edhe ndjenjat e tij të sinqerta dhe dashurie ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra ai duke u drejtuar profetit tha: "Law lam takun fihi ayatun mubayyina kanat badihatun tumbika bil khabar." Do të thënë, o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nëse nuk do të kishe asnjë shenjë për të treguar vërtetësinë tënde, të gjitha ato shenja që ke, nëse nuk do të kishe asnjërin prej tyre, prapse vetëm fytyra jote ishte mjaftueshme që e tregon të vërtetën. Pra këta ishin njerëz që ishin të dashuruar marrëzisht ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam dhe që e njohën vetëm duke e parë fytyrën. Në historinë islame përmenden dhe dy djelmosha. Guximi i tyre ishte jashtëzakonshëm. Muaz bin Haris bin Rafa'a dhe Muawaz bin Haris bin Rafa'a, të dy morën pjesë në betejën e Bedrit dhe kanë dhënë kontributin e tyre për të vrarë Abu Jahlin. Ishte fushbeteja e Bedrit dhe lufta po bëhe me zjarre, me hekur, dhe përpara muslimanëve ishte një ushtri 3 fish më shumë, e cila ishte pajisur me çdo lloj arme të kohës dhe kishte dalë me vendimin që do ta shfaroste emrin e islamit nga kjo botë. Muslimanët të gjorë ishin shumë pak në numër dhe këtë ngjarje tregoi Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi në librin e tij Sirat Khatamun Nabiyyin. Pra aty ai, duke i rrëfyer këtë ngjarje, tregon që muslimanët ishin të varfër, të larguar nga vendi i tyre, emigrant,
edhe përpara Mekasve ata ishin gjahu që mund të bëhe brenda pak minutash, por dashuria ndaj Allahut dhe të profetit sallallahu alaihi wasallam i kishte bërë të tillë saqë ata përbënin ushtrinë më të fuqishme në botë. Dhe forca e tyre ishte pikërisht besimi i gjallë, i cili u kishte dhënë një fuqi të jashtëzakonshme. Andaj, në fush betejën e Bedrit, ata rrëfenin trimëri se cili prej tyre më mirë se tjetri. Dhe kështu ensarët sidomos kaq shumë ishin të pasionuar, saqë Hazrat Abdurrahman bin Aufi radhiyallahu anhu tregon që kur filloi lufta e përgjithshme, unë pash djathtas e majtas dhe pash që kisha 2 djelmosha të Medinës, edhe unë u friksova, sepse në një betejë të tillë për të luftuar sa më mirë duhet t'i kesh të fuqishëm të dyja krahët. Edhe vetëm ai mund të luftojë mirë që ka edhe krahun e djathtë të fuqishëm edhe krahun e majt të fuqishëm. Edhe ndërkohë që po mendoja se këta 2 djelmosha si do të më mbrojnë, njëri prej tyre më pyeti me zë të ulët, sikur nuk donte t'ia tregonte djelmoshit tjetër, pra djalit tjetër, sekretin e tij, dhe pyeti ku është Ebu Jehel o Xhaj. Unë u betova në Allahun që do ta vras ose do të jap kontribut për ta vrarë Ebu Jehelin. Edhe akoma nuk i kam dhënë përgjigje atij, thot Abdurrahman bin Aufi, që tjetri më bëri të njëjtën pyetje. Edhe unë u habita nga guximi i tyre, sepse Ebu Jeheli rrethohej nga një grup ushtarë shumë të fuqishëm. Dhe Abdurrahman bin Aufi unë tha që unë e ngrita dorën, edhe sapo u tregoja se aty është Ebu Jeheli, që të 2 djelmoshat ndërsyen si një shqiponje e egër, edhe i qanë radhët derisa mbritën te Ebu Jeheli dhe e rrezuan nga kafsha e tij. Edhe babai, djali i tij Akrama nuk arriti ta shpëtonte dot babain, por nga mbrapa e qelloi Muadhin me shpatën e tij aq fuqishëm saqë ja preu dorën. Dora e Muadhit vazhdonte të zvarrite bashkë me Muadhin, mirë po nga që po bëhej pengesë në luftë, Muadhi e qau dorën, e coptoi dhe hodhi poshtë që të mos bëhej pengesë. Pra, ishin këta njerëz të cilët për shkak të besimit ishin bërë kaq shumë guximtar, saqë nuk kishin frikë. Ata donin që të luftonin kundër atyre njerëzve që donin të asgjësonin besimin, të cilët e lënduan profetin sallallahu alaihi wasallam për vite me radhë. Këta njerëz nuk janë si xhihadistët e sotëm, të cilët i radikalizojnë fëmijët, pra të rinjt, duke u thënë hajdeni luftojmë në emër të Islamit. Por ata kanë pasur një qëllim, sepse besonin që nëse armiku nuk do të na linte në paqe tani që jemi larguar nga Meka, edhe atëherë është detyra jonë që ne ta mbrojmë besimin, jo për të luftuar, por për të vendosur paqe. Ndërkohë sot xhihadistët e sotëm me zor i marrin djemë të rinë dhe i radikalizojnë. Ditët e fundit ishte një lajm që një djalë 14 vjeçar shpëtoi nga Siria dhe doli, dhe ai tregoi që unë po shkoja në shkollë, më rrëmbyen dhe më detyruan të bashkohesha në luftë, edhe pse nuk e pranoja, por ata më bën me zor. Pra, kjo është sjellja e tyre që është krejtësisht kundër mësimeve të Islamit. Islami nëse bëri luftë, arsyeja ishte vetme që ta mbronin besimin dhe të vendosin paqe. Kështu që
ka një dallim të madh mes xihadistëve sotëm dhe muslimanëve të atëhershëm që bën xihad bashkë me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thot: pikërisht këtë shembull të sahabëve unë dëshiroj ta shikoj në xhamatin tim, që ata të japin përparësi Allahut të Madhërisëm, asnjë pengesë të mos kenë në këtë rrugtim, pasurinë dhe jetën ta quajnë asgjë në këtë rrugtim. Unë shoh që mua më vijnë letra dhe dikush ka probleme në tregti, dikush ka pasur në një vështirësi tjetër, edhe menjëherë bie në dyshime që mos kam pranuar në një rrugë të gabuar. Pra, në lidhje me Mesihun e premtuar alayhi salam, ata dyshojnë kur bien këto sprova. Tani mendoni, thot Mesihu alayhi salam, sa larg janë këta njerëz nga jeta e sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Sahabët donin që ta kënaqnin, që të fitonin pëlqimin e Allahut. Sado vështirësi të shikonin gjatë kësaj rruge. Kur një sahab nuk fute në telashe, ai çante dhe brengose që mos kam në një gabim, sepse ata e dinin që sprovat janë ato që do të sillin afrim me Zotin e Madhërisëm. Ata besonin që pikërisht në sprovat qëndron pëlqimi i Allahut të Madhërisëm. Në dy vargje perse ai thot, pra përkthimi i tyre është që ai që vjen me vendosmëri drejt Zotit dhe gjen një sprov, poshtë kësaj sprove gjendet një thesar i madh. Dhe thot Mesihu sallallahu alaihi wasallam, Kurani famëlar është i mbushur me lëvdata ndaj sahabëve. Allahu i Madhërisëm thot në lidhje me ta, minhum man qadha nahbahu wa minhum man yantazir, që disa prej tyre e arritën qëllimin, ndërsa disa të tjerë janë në pritje. Pra, që do të thotë që disa prej tyre e arritën qëllimin sepse u martirizuan, dhe disa të tjerë janë në pritje, duan që të martirizohen, nuk kanë dëshirë që të zgjaten jeta, që të kenë pasuri, që të rinë, që të kenë një jetë qefi. Kur unë shikoje këtë model të sahabëve, atëherë vetvetiu më shfaqet fuqia bekuese e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, se si profeti sallallahu alaihi wasallam arriti t'i bënte këta njerëz vetëm të Zotit. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin wa barik wa sallim. Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot gjithashtu që shkurt detyra jonë është që ne ta pranojmë zgjedhjen e pëlqimit të Allahut të Madhërisëm, dhe atë asaj t'i japim përparësi. E gjithë përpjekja jonë duhet të jetë për të fituar pëlqimin e Allahut, edhe sikur ai pëlqim gjendet mes të sprovave, vështirësive. Ky pëlqimi i Allahut është shumë më i bekuar se sa çdo gjë që gjendet përpara botës dhe çdo kënaqësi tjetër. Allahu na bëf që ne ta bëjmë këtë detyrë. Pas namazit të udhëheq një gjenaze ghaib, e cila është të ndjerit Haji Ismail Bike Adu Sahibit, që ishte nga Ghana, ndrojet në moshën 84 vjeçare më 8 mars. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai ishte ahmedian i lindur dhe babai i tij quhe Ismail Wabina Adu, ndërsa nëna Gjennet Adu. Babai i tij ka qenë i krishter edhe në vitin 1928 e pranoi xhamatin duke bërë bejtin. Ismail Adu Sahibit i kishte vdekur nëna kur ai ishte shumë i vogël. Ai mbaroi mësimet fillestare në TI Ahmedia School Komasi. Në 64-ën mbaroi shkollën e lartë në gjuhën angleze, pra për gjuhën angleze, dhe më pas vazhdoi edhe pedagogjin dhe më pas ka qenë mësues në shumë shkolla pra të ndryshme, dhe
Më pas u vendos në Salt Pound Central Region dhe aty gjithashtu vijoi mësimdhënien edhe sidomos me muslimanët, pra me nxënësit musliman, ai ndihmonte madje në një shkollë arriti të bënte xhami për nxënësit e tij musliman dhe më pas ai u bë pedagog në një universitet. Pastaj ai shkroi edhe një libër për mësimet e gjuhës angleze, libër i cili është mjaft i shohur në Ghana dhe Nigeria edhe është pjesë e kurrikulumit, është pjesë e planit mësimor të shkollave. Ai vazhdoi mësimet edhe në Belgjik dhe më pas edhe në Angli. Për sa i përket shërbimeve të tij të xhamatit, ai në vitin 1980 ai shërbeu në poste të ndryshme. Në vitin 1980 ai ishte ambasadori i Ganës në Etopi dhe më pas u caktua drejtor i një kabineti nga Organizata e Kombeve të Bashkuara dhe ai dha kontributin e tij të vyer në për t'i mundsuar pavarësinë Mozambikut dhe Angolas. Ai ishte edhe ambasador i Ganës edhe në Libi. Veçantia ishte që i jepte përparësi besimit mbi botën. Pas mërgimit të Hazrat Kalifit të 4, pra nga Pakistani këtu në Angli, edhe ai i dha lam të mirë karrierës tij politike dhe erdhi u vendos në Angli me gjithë familjen e tij dhe filloi të shërbente si mësues i thjesht. Kishte dashuri shumë të veçantë ndaj kalifatit. Dhe tregoi me shembull se si i binde kalifit kohës, kur Hazrat Kalifi 4 caktoi një komitet për t'i përgjigjur, për të shkruar pra një libër si kundërpërgjigje ndaj shkrimeve të Salman Rushdiut. Ai ishte antar i këtij komiteti, pra edhe atë ka caktuar antar të këtij komiteti. Jepte pra bënte tabligh çdo herë kudo që shkonte bënte tabligh. Dha emisione për tabligh edhe në radio shumë herë. Në 86-ën Hazrat Kalifi 4 themeloi Pan Africa, Ahmadiyya Association of Pan Africa. Edhe ai ishte pikërisht ai u caktua drejtori i parë, presidenti i parë i kësaj organizate. Ishte edhe presidenti i xhamatit në Pekim, pra një xhamat në Angli. Në 94-ën Hazrat Kalifi i 4 kur e nisi kanalin MTA edhe nisi edhe klas një mësim për të mësuar gjuhën angleze, edhe ai ishte një nxënës i këtij emisioni dhe ishte mjaft i shquar me emrin Barabatcha, do të thënë nxënësi i madh. Ai ka pasur 2 bashorte. Ai ishte dhe antari i kolegjit elektoral që të kalifatit pas gjatë vdekjes së kalifit 4, kur Xhamia Ahmadiyya nisi në Angli, ai për një farë kohë dha mësimin në gjuhën angleze edhe në xhamia. Ishte njëri me shumë takva, shumë i dhémshur, edhe kishte pasion shumë edhe në adhurim. Gjithmonë e falte, pra rregullisht e falte namazin e tahajjudit, edhe kur sëmure nuk mungonte në namazin e tahajjudit. Kuranin e madhrishëm e recitonte me shumë zë të ëmbël dhe me dhimbje. Shumë ajete i kishte mbajtur mend për mend, madje edhe përkthimet e tyre ajeteve, madje edhe komentimet që
t'i hynin në punë gjatë tabligut. Madje disa banor të Ghanës më thonë se ata kanë kopjet e Kuranit që ku Adu Sahibi ka shënimet. Në 2005 i ndjeri pati mundësinë të bënte haxh me të dyja bashortet e tij. Ishte shumë i buzëqeshur, shumë njëri i thjesht. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet, e mëshiroft. Dhe ai la pas 10 djem e vajza edhe 23 nipër e mbesa. Allahu mësoft edhe këtë gjener, pra fëmijët e tij dhe fëmijët e fëmijëve të tij të mbetin në takva dhe të jenë të lidhur me xhamatin. Pas namazit, siç u thash, do të udhëheq në xhenazën e tij ghaib. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر